A e keni parë në seriale turke, aktorja pranon se është shqiptare. Aktorja bukuroshe e njohur e serialeve turke, Su Buçu Yazgiçoskun, pak ditë më parë pranoi se është me origjinë shqiptare. Teksa ishte ftuar në një emision, Buçu tregoi se ishte lindur dhe rritur në Turqi, por nëna e saj është shqiptare. Gjatë bisedës, moderatori pyeta saj rreth zakoneve dhe ushqimeve tradicionale shqiptare, për çka aktorja tha në familjen e saj vazhdojnë ende traditat shqiptare. Në shtëpi për shembull, vazhdojnë traditat shqiptare, ushqimi i preferuar është pula me pilav. Dhe është shumë mirë, ka thënë aktorja. Dhe dashur teleshikues, televizionit të shqiptarëve të Amerikës, me këtë lajmë nga biznesi kulturor, po e mbyllim edicionin ton informativ. Miru ta kofshë.